Të ndëruar shikus, jemi këtu në fshatin Osek bashkë me Hysni Rexhaj. Jena këtu me Hysnin i cili përveç familjes ti që kujdeset shumë për familjen e ti, ai kujdeset edhe për shumë kafsh tjera. Hysni, faleminderit shumë që jemi neve. Faleminderit edhe për ju që keni gjetë kohë po më ardhmë vizitu mua. Gjithmonë për kësi njerëz tillë na jemi gatishmëri, faleminderit shumë edhe për prezantuj. Na kemi dëgju edhe për njerëzve për dhe na për emisionet tjera ju kemi po që miri me shumë kofsh. Kofsh edhe shpez. Kofsh edhe shpez. Po të ndryshme. Për bazë të fotografisë që e ki në gjëks është ujko, ajo kofsha që ti e dënë? Ujko Trump. A e ki edhe... Po, kam edhe ujko në Trump. I kam edhe disa shok tine, po kjo është majdashni. Mirë shumë. Me qka për ushqen të? Këta për ushqen mune, tretë me të kalëzue, po heki pak. Pse po heki, se tash? Kom shtu shumë edhe kofsh edhe shpez, edhe nuk përkom përkroje bashkëqaq, edhe nuk përkom vizitur qaq duhe. Ski përkroje as për shkete përkroje gjonës që i përkroje gjonës që i përkroje gjonës që i përkroje gjonës. Njëri lënë që asë më ka vizitur, edhe krejt vetë, shumë icën edhe me minimum sa shkoj, po unë jam madhuru si tyne, edhe nuk e kom jetë më dërzu, besoj që do arriti, do vjen një ditë që do të bëhet edhe më bukur. Hysni, tek ta njerëz tjerë është shumë e pakuptueshme me pos dikush një kontakt kas të ofert me ujk. Qysh është puna, duhet me pos njëri nëj lojt tipore bashkë me ujkën? Jo, kjo është shumë interesant, se tonë ma bojnë pyjtje këtë punë, po kjo është shumë e veçant edhe interesant. Se, asune nuk e kisha besu bashkëtu, po kjo dhe në ti nga ajnelt atje, nga zotin nelt. Se nuk është punë e vetë me ujkën, po kom për shemull edhe me shemull pe lugaritim me qëtë emun, ma kosh, kom edhe me kaprolin kënejnej, kom me shumë senet tjera. Për shemull edhe me gjerben ato që a kom bon, para disa kuva që kom bon, kjo është e veçant. Pse se kjo është vetëm dhe në ti. Kjo është talent edhe dhunti, do më thonë si Zotit të adhuron këtë fuqi edhe i bënë të same. Këtu përshumë edhe disa kofsh tjera. Po, përshumë edhe këtë nejën dhejit edhe kaproli. Hajde, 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 që me një rëndës të thirë edhe ajë du të morë. Hajde, hajde. Vjen kaproli kërë thirë ti. Hajde, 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 hajde. E, neve problem, fëmija me në thonë. Me thonë fëmijëve, hajde, hajde të bobe edhe nuk vinë se. Hajde, hajde, hajde. Hajde ti, bënë e për këto, hajde, hajde nëllë, hajde nëllë, hajde nëllë, hajde nëllë, hajde oba, oba, bravo, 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 fantastik, një kaprëll, shumë, shumë i mirë, shumë i amëll. Që që ka emrën kjo, ajke emrën? Kjo ka emrën Bukurosh. Bukurosh? Po, emrën, ja, pas këtë gjithë emrën, emrën që ja kaluar lajnë. Po, ka që dëzën tjeti për skejt ashtë. A po, ja, këtë një Bukurosh shumë i mirë. Po, kjo i vogël, kjo uki, për shka e nga jepja ti në murshqy me mullë, po ka që fëllë kjo. Që mund është mi përbu dhe ti me këto. Edhe me uki, no? Edhe me uki. Uki! Bravo. A krejt honë që si lej mulla? Këtu janë botash, goti Po, edhe këto a kemë sigurisht. Kjo është dhij, kjo dhij e quhet dhij spanjolle. Dhij spanjolle. Po, është edhe ajo mini dhij atje. Hola chicos, come stai? Bene. Hajt, hajt. A kena edhe pak? Që edhe për këto. Që edhe për këto. Qërë, kjo po full spanjollisht, po me titra në rejshëm ka që aty edhe e kuptojmë që apë në tha. Knina i kena edhe... Ta i kem emut, makusha. Emut, makusha. Makusha, thire. Sa copa i ki? 4 copa. Kjo është shumë e veçantë. Këto jenë... Kjo femën, është? Femën. Femën e moshullë ma treja, edhe një moshullë dhe po ma tje në fond. Me ato ku shkojmë mamaj, ne i bojmë doj ma interesant, dhe se tash punë edhe që e gjinja po shkojnë mamaj aja. So, qëfar moshe kanë? So vjeqore janë? Aja ka moshe një sash një vjeqore gjysë, ashtu. Këtu e ka një moshe 6-7 mujurës, asë janë ma tjepër. Edhe aja ka gati ua vit në 2 vjeqashin, aja ati moshe. Këtu diçka tjetër nuk patëm, përveç edhe një... Ato është ka shiet pak lërgë, vetëm pjasa jone është ka vjen shoqja e tij, po është e rejëm të arritë. Qërë kun është ati në boks mrema. Po mund më ka i kroja, nëjnë e mund është me e pa. Mirë, mirë shumë. A kalojmë pak edhe po, ka una të shpezët, këtu i kem flonzat. Flonza, ja po, në thirin. Kjo është një fazan që kom full një misione për to, e kom zonë edhe këto me duar, jem dalë, ka pas vizitur që tu. Edhe kum po që ka dalë në terenin atje. Fazonin e ke zonë me duar? Po, fazan i egrë, edhe këto kum full edhe një emisionet përfarshme, se kjo është dhunti, se me nëzonë këto, e kanë gjujt me evra, nuk kanë mujtë. Zdi sa... Ti e ke zonë me duar? Unë i më shku edhe kum kap me duar edhe kum prunë edhe tashtin është këto. Fazan i egrë. Shumë fantastike. Po, këtu e në pullat Brahma. Këtu pullat? Brahma. Brahma. Po, i në ndryshme, rrasë ndryshme. Për shemull gold, blue, gold, kjo është një fazan. Shumë gjërsh. Shumë gjërsh. Shumë gjërsh. Këtu janë edhe që tu janë interesant.
çato të vogla që atje, po s'di sa muj mi pa për shkak kam vera ndajne këtu thirrën shota indiane ose mundet më quajt këtu te na e pula ujit. Pula e ujit. Pula e ujit. Jam kon ty jes me vllahën edhe me disa gjem kur e kum po një çikaron në farvend. Edhe kum thonë në zonë, kum në zonë. Ondri kum po çiko vez, dikon jam shkuj kum gjet edhe i kum marr mos më thuaj. 6 vez. Seriozisht nuk gënjej. Edhe i kum qel me pula të vogla, edhe këtu i kum postim, peisha janë lind edhe derisa janë rrit. Vazhdimisht ja kum tregu allëruzët faqes, edhe janë adaptuar dhe janë shumë mirë relaksuese tash i kam në këtu. Këtu janë të veçanta. Tu thirrën shota indiane. Ky është një gjall gjigant, gjall i bukur, edhe ky është Brahma. Ta shkurt pi thon izi, se ka edhe atë vetën po izi, është i mirë. Mirë shumë. Pula çaf culloke për shembull. Pula çaf culloke. Kushet këta janë kon vers do të korus. Ai morti atje ka pas bishtin e kot. Që ky shok i kënaqen. Kë maj lirë, ma shumë hapsira, është maj qetë për shkak që... Jo, këta, kom lënë puna, se për kanë qef ka e vizituart me e po, ma ofë. Edhe për ata. Që shukua e mërën kjo? Kja? Gjigant. Gjigant. Gjigant, ja kom lënë e janë. Jena këtu me gjigantin. Se i bënd të dëskjene. Cili për në shëqëran. E këshumë pyte dhe këto diçka, po... Kjo është i knasin. Shkur e trup është i knasin. Se shijet sa një kur është i qetë edhe relaxus, është në qetë mënyrë që është për shamot. Ha, nuk gullin këtë një, nuk gullin këtë një, nuk gullin këtë një. Jo, po më pëlqe shumë. Preke. Po tu në mos pesh qetësaj, ose e shka. Hajde, hish ti. Jo, jo. Po përvoj me prek. Hajde, preke. Preke, të shlirë preke. Shumë i bukur, shumë i mirë. Pak, jam i frigum, po... E ki garancionin për me. Nëse që e ko dhe... Edhe për shkak të snis këtë, më duke të shtu më falë. Falëndire shumë që më lehë... Që shumë qyrë në syja, në syja më qyrë. Shumë e bukur. Që i ka jemë, ma i mirë, a? Sanët bukra, sanët veçanta. Po, ja vlerë mi posë edhe na në Kosovë. Se na nuk jemë aqë i këjtë botë. Edhe na du të mi posë të sanët. Po shumë qërë falim në shpizë zotit që do njerë i duar për këtu edhe tashti do t'i bojmë edhe na këtu sanët. Vetëm kom qef i përkrojet vogël. Pse se vetëm është zërë. Tash t'i shkum të ushtë, kohë të qeni sharit. Tash jem të një pjesë ku... Aja, ma rëzikshme pa. Si quat ma rëzikshme, po këtë të unë e kredin qetë. Thojnë, po quat ma rëzikshme. Thojnë, mështë ka në gojtë tujkut, po na këna vendus me orëzat në gojtë tujkut, po e kem garancian shumë hysnin e cili e ka një komunikim shumë të mirë me ojqi. Këtu i kem ojqit, sa copa i kem? 5. Liz. A janë moshku i femna? Qoni mu i qkoj vrapi minut. I janë 2 mashi edhe 3 femna. Hajde Liz, hajde qiki jem, hajde qika, busha lëm, bravo, hajde qika, hajde. Kjo montaj në ku për një me? Qe? Kjo është fantastike. Liz, jo, më dolë jashtë, ja. Aj, po futet në box. Aj, qika jem, qika busha lëm, hajde të bobi, hajde qika jem, ha? Atë kom qika, atë kom qik më të njërën, ha? E li atë rrufit ka arbabe, ja? Qika jenë. Qe. E li atë rrua? Qika e shumë i atë rrua? Jo, hajde trampe dhe ti, hajde se dhe ti e ka gjullë zënë, hajde kom. Hajde, që bobi, hajde. Kjo është diçka veçantë. Këto raportet me familjarë tjerë, që shi kanë? Jo, se kanë më kërkon heqë. Vetëm më mua. Ja, vetëm më mua. E kjo a përsi kështu me qenën e shorit, a ke bo qëllimisht, a... Unë e kom bohe për mi kalëzhu dhe aftësin se gjdo një kafsh, pa mojnë parasysh, qështë është agresiva nëjnej, edhe këtu e kanë mirë kuptim në mëzveti. Qenë i shorit të të nëjët kundërshtor kundër me ujkun për shemën, edhe ujkun me këta. Po që, po shifën. Kjo është një qenë i veçantë, jo si një jemi, ta është ti, si më kanë prullë rrët, po është një qenë i veçantë. Qështë e ke emnu këto? Kjo e ka emnin Begar. Begar? Po. Oshë një qenë me tana atu shkali ypet. Oshë një qenë i bukur, qenë i veçantë dhe jemi i knoqin e ka zbukru edhe vendin këtu, pëse se qenë i shorit e ka emnin e vetë. Shumë i mi. Kjo është qenë i lirë. Kjo është shumë madhështor. Qenë i lirë, qenë i bukur me tana... Si Luan. Tana të bukret, tana të bukret, hajt. Edhe i ngushëm. Hej. Haj? A pe ki problem se e ka me erë në ukit, se ka problem. Se din, duhet më konë një familje, se është tash me qiterë, që komë në trup, më shku të disa përshemëll familje që kanë qenë, edhe ata fillë e dikojnë edhe kanë fobi për mjetë të një. Pse se ujku është ujku. Qështë do të botë ujku o ujku. Po unë i bëjnë operacionet ndryshme, vetë,
si shpenzë, pulat, plumat, shotat, i kam edhe të postunin në faqe aty, edhe jenë me dëshmi, po edhe kash, për shembull, qenin, kalin e kom pas, një kali e ka pas komën e smut, e din tonë, edhe ja kom shëru, edhe shumë shumë sene tjera. Këta kom dhunti edhe se kom probleme, që kanë pru një qenë, shumë është interesant, mos e sështë pranjori këtu. Ja kanë këqyrë krejt mjekët e Prishtinë, s'kan di që ka ka, kanë thonë helmi mama, e nej, kër e ka pru të djera e u borit, i kom thonë, a s'ka helmi ma, s'ka sen, për një minut të ashtë nush jarani këtu. Për një minut, tash, kër i kom thonë për një minut, a i edhe me të pa komend, edhe shë kom bojnë. Vesh që e kom pa edhe kom di shë kanë dhunë ta. I kish pasku një fara ashti edhe me të s'ka di kërku shaka. Unë edhe pa laborator, pa kur gjo, pa fotografim edhe e tova që e ka. Edhe e kom marë pe qujt ashtë në këtë gjuhën Shqipe, zingija si bohen të armatura për mi lidhë për asirën. Edhe e kom qitë gojnë qështu, se e shtina duar njerë ma hangër. Edhe për me shtit duarën, se se kisha atë mjetin e duar, për mësë mu e mbyllaj ma hangër duarën, edhe e kom fut duarën dhe i këtu. E kënë zirë me duarë. Edhe ku e kom zerë, ka po një kërsim shumë modhe, u befasu dhe për njëri. Për njëri është gjallë edhe ai mundet me më komentu ose me full diçka. Edhe kur ja kom he ka thonë, ai nuk kom ka po, kur i kom thonë atë këqyre, jo më ka po ti më qy, kur e ka nxerë, s'ka di shka, kur ja kom kallzue, i kom thonë që qenë jëtë ka më hongër edhe me pije, ja kom qitë salomen edhe sanë, dhe kur e ka po, ja ka njës të kajtë pikzimin. Tha është gjene, tha, i post këtu fuqi edhe këtë menqëri ti, e me smiti kushi gjene. Edhe e falemdoj, ma ka po një dhërat me vlerë pe 700 euro. Qaj person, i Prishtinës, e falemdoj shumë, që ja kom shëru qenë, e ka pasi qenë, veçanë qenë bukur, se dhe ka qenë atje, edhe shumë e shumë tjerë që i kanë brungë të tonë, i kom bua për atje. Jemë të e po një bukurësh. Këtu është kë, e ka emrin Zëg. Zëg. Po, ja kom gjitë emrin Zëg. Për shkak? Për shkak se është i letë si Zogi. I letë si Zogi. Zëg. A e kalëran këto në erë? Po, kalëran e ka erë, po, ma shumë e kom si për qefë, si unë si i vogël i morë me ta, e i kom marak, kjo është kali veçant, kali bukur, më tanat mirat. Që sa ki këtë kali? Këtë kali e kom tash përbon gati një vetë, gati një vetë. Jo ta mojnë, po gati një vetë. Kjo që tash e ka moshën 2 vjetë e gjysë. 2 vjetë e gjysë. Po. E kom pas tjetin për para, po i kom pas edhe për para këtine, para lufte, për shembull, e njëjtë aratë, e njëjtë aratë. Kjo është kali i bukur, është kali veçant, po është edhe shumë kali i meqem. Pse se në këtë mosh, që është kjo, për shembull, është e moshën ma fuqishme, se është quajnë shkurt trup hamshur, edhe këtu mundet më konë shumë i ashpër, shumë i egër. Po, gjatë punë që e kryjën që e bëjmë e tonë, kjo është shumë i qetë, i ngushëm, edhe është shumë i ndigjushëm edhe i relaxun, për shumë edhe rrëni shumë bukur. Se më konë e tjetër, këtu mundet më të cëllmu, më të hangër, më të bëndë disa sanë tjera. Hej, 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 që, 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 një bukurosh e vërtet. Unë e kom një rrugë veteranit, që e mbonë veteranit. Që e rrugë shkon krejt, djallin bënin edhe rrugë atine shkon krejt, për shtu samë. Shka deli, shqitit di shka, shka shqitit, ku që shqitit, se kush, pa kush a blenë as vetë. Edhe krejt, unë e ma shumë disi thoi me minios, se sa me blios. Po se kom njëtë mu dërzu, se nuk jem dërzu. Kur i sen, besoj se nuk dërzojnë asë për këtu, edhe në tarmen, shpresoj dhe besoj që ka më bëhet mirë dhe ka më bëhet. Po patjetër, shpresoj. Shumë interesant edhe për krejt botën. Për ty që më pas sa më shumë mbështetje. Se nuk i ka për shembull çdo shtet oksigjen. Po thuaj se ndoshta asnjë shtet nuk ka oksigjen njerëz. Unë i kam thonë edhe amerikanëve më kanë pranu. Pse më kanë pranu? A pet peceki, kanë thonë ti jeni njëri vetëm si përballesh me gjitha. Ti dëgjoj më kon për shembull si kopsht, më kon 50 vjet, 60 vjet. Çdo njoni që e ka rrugën e drejtën e vetë për mjekëshyrë, kënë mjekëshyrë, që të rëgjohë një person i durë në këtë kushtin. Me medicinë, me ushqim, me trajtim, me krejtë samët. Neve, Hysni, në kellon pa tekst, falendiri shumë që e gjithë e kohën me për juve kom respekt shumë ma. Pse kom respekt ma? Jeni ta mon e mision i qëllumë për kësi samët. Pse? E keni gjithë bashkë njëri në durë me qitë në mision për me epokë edhe shumë e shumë tjerë. Për më konë, për shemën, sa do pak të knjoqen gjithë në punën time që e bojnë si person, se mune e di, tash nuk mujnë më konë tonë, po shumica e në knjoqen. Edhe du të më burë në mua. Kime pos edhe për kroj edhe pe institucionëve që e përgjese. Falimderoj gjithë ata që më bështetit. Për këtë loj, si me thonë këtë farë... Loj hobi. Loj hobi për hobi. Ty. Edhe falimderi shumë edhe njerë për kohën. Falimderit edhe për juve, respekt malë. Kalofshim mirë, mirëpofshëm. Dorë zotit, respekt, respekt. Uroj që keni një emision edhe më të madh. Të rish ndaj këtyre kohëve dhe shpenzave me këtë dashuri. Respekt. Faleminderit shumë. Respekt.